Po, informatën pra rastin e kemi pranuar ora 7:28 në mëngjes. Me njerë gjitha ekipet që kanë qenë në detyrë, po dhe ekipet tjera janë angazhu. Pra për momentin e kemi këto prej fillimit brigadën profesionale Zarfikse, policinë e kryeqytetit, ekipet emergjencës mjekësore të drejtorisë për siguri dhe emergjenca, dhe deri tani pra po flasim është ora 12:25, që 5 orë jemi këtu. Dhe për këtë moment është zjarri është lokalizu. Për aspekte teknike do të fal edhe komandanti Mala. I kemi të blenduar, të them, 2 qytetarë, që kanë qëllu në banesën ku është. Një për tyre është fëmijë 5 vjeçar i cili është në emergjencë. Dhe gjatë intervenimeve janë edhe 5 zjarfikës që kanë kërkuar ndihmë, mirë po nuk janë lëndime, të them, të mëdha, po janë lëndime, të them, profesionale gjatë kryerjes së punës së tyre dhe ata gjithë janë trajtu nga ekipet emergjencës që janë në vend të ngjarjes.